Roni flet për Semin, këngëtarja bën deklaratën e papritur. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania, tek ne do të ndiqni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Semi Aupa dhe artisti Ron Zaiti sollën një këngë mjaft të bukur para disa muajsh, ndërsa nga ky projekt nisi dhe një romans mes dyshes. Këngëtarët u fotografuan shpesh në praninë të njëri tjetrit, ku shfaqeshin më të afër se një shoqëri e thjeshtë. Të pranishëm her pas here, bashk ishte një konfirmim që mes dyshes po ndodhte diçka, megjithëse asnjëri nuk e pranoi ndonjëherë publikisht. E megjithatë, duket se romanca e tyre ka përfunduar pa u bërë ende zyrtare. Në një bisedë live me ndjekësit e tij, Roni është pyetur nëse do të jetë në një bashkëpunim tjetër me Semin. Ai u përgjigj, mbase në të ardhmen, gjithmonë dua të bëj një këngë me artist të mirë. Mirë po kjo përgjigje, si duket, nuk është pritur as pak mirë nga Semi, e cila u kundërpërgjigj me një postim në rrjetin social Instagram. Ti mu kur nuk më ke pas, shkruan Semi krak një foto e kushfaqjes sensuale, sa kaq, Semi dhe Roni nuk diqen më as në rrjetet sociale. Falenderojmë për mbështetjen Money Music Entertainment, kompania audiofilmike më profesionale në vend, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve me madhe në rajon.